Të ja për shëtë. Ja, ja, të ja diku tjetër të jemë. Rizët fejmë atëmë, për të fejmë, e dimë se fejmë përse. I e kallë mesajë. Suada. Suada. Labi, prapë. Shujtë. A jam i bifritë të dhe. Më falë më e. Oj, në atë shtëpi, bashkë me ty dhe Fatmiri dhe Greku. Një pyetje kisha, kur të jem në Shqipëri do kisha shumë dëshirë t'ju takoj. A jam i mirëpritur në hotelin tuaj? Tigri UCK Labi. Ju përshëndes gjithve, Greku dhe Fatmiri, një këmbë patriotik, të më këndoni forca yje. Shumë faleminderit, o Flori, hajde kur të duash. E marrë ditose e laik suata dhe se ti do të... Hajde! Vlojë jam, je i mirë se ardhëm, kur do që të vesh hoteli është, të derën e hapën e ka, kështu që misët ka për zoti. Shumë faleminderit për respektin, mirë është, këna me të pëjtë për zotën. Shtu, hajde bujna, hajde bujna Shqipurin. Shtu, hajde! Shtu, hajde! Shfar kongë t'i knëmë? Shfar kongë t'i knëmë? Fret, qëta është t'i gjojnë a një? Falinderit shumë, o Flori! Qëta është t'i gjojnë a një? Mora fjallë. Ti shtovë zotin! Ose, ti tje. Mora fjallë? Po, mora fjallë. Një, dy, tre. Mora fjallë! Mora fjale, mora vargune, mora qarkune, me i thurkan. Me i thurkan bashk në gjendarit, ti këndoj. Ti këndoj, adem jasharit, ti këndoj. E ti them, e ti them se gjakujti është vet liria që ka ardhë. Në Kosovë e brigje drini fjoliri, ja fladit i balin trimit, ja fladit. Bravo! Përshëndetje, Lab, ta o zamë, zotë të ujtë, je mirë se orëm. Falinderit shumë. Tigri UCK! UCK! Tigri UCK, ta o zamë. UCK! E ke mëtë, zotën. Qa ta e? Kam njës, apo i qinë kam? Vëmë kushe mira për ofendime të një pas një është me. A fëndume? Isha po vjenë më mbrosh i qikë se diqë! Vjerë dhe e po dalë. Ajde më mbrosh nga këto ka frimë! A vogël dreshë. A vogël dreshë. Me të nabi, ajde flime më mbrosh i qikë. Ishtu e është vëllat diqë, ishtu e njërë po dalë. Hajde më mbro, hajde më mbro se vdiqë! Se lozëm, nga këto ujshërin. O, a ver, njerit tha i, o budal dhe aki bu njerit. A tha? Po budal më tha për zotëm, shëta me i po. Kull më li thash.